Pas një Por herë të parë, Shqipëria do të bëhet vendi pritës si edicionit të 18 të Bienales së Krijuesve të Rinj të Mesdheut. Në këtë event të rëndësishëm kulturor do të marrin pjesë rreth 200 artist nga 21 vende të Mesdheut. Shqipëria do të përfaqësohet nga 32 artistë të rinj, të cilët u shpallën këtë të hënë nga Ministria e Kulturës. Ministri Akumbaro tha se eventi u jep mundësi të rinjve të promovohen. Tirana dhe Durrësi do të kthehen në qendrën e ngjarje të madhe kulturore, jo vetëm kombëtare, por ndërkombëtare. I jep një mundësi shumë të madhe artistëve shqiptar të përballen me veten e tyre, por të përballen me bashkëmoshatarët e tyre nga vendet e tjera. E dyta, kjo përkon me politikën e Ministrisë Kulturës për ta kthyer Shqipërinë në një ndër vendet e rëndësishme të agjendave kulturore. Drejtori artistik i eventit, Driant Zeneli, tha se procesi për zgjidhjes së artistëve shqiptar pjesëmarrës në Bienale nuk ka qenë i lehtë. Koncepti i Bienales është shtëpia edhe ndërtohet mbi katër elemente: historia, konflikti, ëndra dhe dështimi. Dhe mbi këto katër elemente, artistat kanë prezantuar projektet e tyre, portfolet e tyre në mënyrë shumë serioze. Për herë të parë, këtij eventi që do të zhvillohet në Shqipëri në muajin maj, i bashkohet edhe Kosova, e cila përfaqësohet nga 8 artistë.